müssen nein, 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 du hier, du sie kriminal, nein, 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 vorbei, vorbei müssen nein, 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 und ich bleib mit Kurs, nein, style, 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 bad up, break, Se qa po një repturës Më saroni ku du mbot aga shurës Aga shqivës që jetojnë pi kulturës Edhe vina pojnë në lope ma dhe i lopë një pej shurës Mi po jetë qeta edhe mirë pun Dile e mbo kësar po në i sen hund Unë e dit për qenë kjë zhur Po në mi kompanjo se pas ka shumë tur Aga shqivës që jetojnë London Që bine e qohën me skorpion Aga shqivës që jënë kop milion Më se vetë për një milion Se për tjerë këtë kancione Aga shqivës Gjermani edhe në Zvicër I kina për rrug të kop cifër Po policia sigur liqën Në më në kom bro pa e s'pu liqën Nal, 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 du je du si kriminal Nal, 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 thobën, thobën më së nal Nal, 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 unë bi klopit kur zdal Zdal, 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 pa ta prek ty Slipi, slipi më së nal Nal, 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 du je du si kriminal Nal, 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 thobën, thobën më së nal Nal, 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 unë bi klopit kur zdal Zdal, zdal, zdal She was Geneva and Lausanne.